Komiteti lënë në fuqi masat kufizuese, infektimet janë shtuar, por situata nuk është alarmante. Në një javë u vaksinuan 308 mjek e infermier. Fatmir Mediu kërcënon Lulzim Bashën për fajësimi drejt në zgjedhje 25 prillit, në të kundërt republikanët do të dalin të vetëm. Dëbora dhe ngrica vazhdojnë të sjellin probleme në zonat e thella malore, shumë rrugë kalojnë vetëm me zinxhir, mira banor pa energji. 13 të moshuar në Norvegji humbën jetën pasi morën vaksinën kundër koronavirusit. Ekspertët do të vlerësojnë kriteret për injeksionin. Filma shqiptarë që rrezikojnë shkatërimin do t'i nënshtrohen restaurimit. Ministria e Kulturës si jep fonde për blerjen e pajisjeve. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vizion Plus. Komiteti i ekspertëve lënë në fuqi masat kufizuese që përfshin orën policore gjatë natës, si dhe mësimin online në universitete. Të dhënat e 15 ditëve të fundit tregojnë se infektimet janë shtuar pas festave të fundvitit, por situata nuk konsiderohet alarmante. Ndërkohë, qeveria beson se shumë shpejt do të vijë edhe sasia e parë e vaksinave nga kompania Pfizer. Numri i rasteve të reja me koronavirus ka pësuar rritje në dy javët e fundit. Ky është përfundimi i komitetit e ekspertëve që pohon se edhe pse incidenca është pozitive, situata nuk është alarmante. Një rritje e cila është 217 raste të reja për 100.000 banor, numrave të pacientëve të shtruar në spitalet tona COVID, përsëri ballafaqohemi me një rritje të rasteve, duhet të themi që rritja e numrave në spitale është një rritje e qëndrueshme, pra nuk jemi në një situatë alarmante të rritjes së rasteve. Në të tilla kushte, autoritetet nënvizojnë se masat anti-Covid do të vazhdojnë të qëndrojnë të njëjta. Mësimi do të vijojë online në universitete, si dhe ora policore nuk do të ndryshojë. Të vijojnë, të mbeten në fuqi masa e kufizimit, pra të lëvizjes popullatës që të vijojë të jetë nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Gjithashtu, do të vijojë të mbetet kufizimi për pezullimin e aktivitetit të barave dhe të restoranteve nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, këtë mësimin në universitet, i cili do të jetë online deri në një urdhër të dytë. Gjatë konferencës për shtyp, Manastiriu shpreh se 10.000 doza do të mbërrin brenda janarit nga Pfizer, ndërsa qeveria shqiptare po pret përgjigje nga platforma COVAX për mbërritjen e vaksinave të tjera. 308 mjek, infermier e pjesëtar të tjerë të personelit shëndetësor kanë marrë tashmë dozën e parë të vaksinës kundër koronavirusit. E ndërsa procesi do të vijojë pa ndërprerje, autoritetet thonë se asnjë prej tyre nuk ka patur probleme pas vaksinimit. Procesi i vaksinimit për mjekët dhe infermierët që kanë shërbyer në spitalet COVID, si dhe epidemiologët, shënoi këtë të shtunë ditën e 6. 308 persona të personelit shëndetësor e kanë marrë tashmë dozën e parë të vaksinës, ndërkohë që procesi i injektimit nuk do të ndërpritet për asnjë ditë. Deri tani janë vaksinuar mbi 300 persona, mjek dhe infermier të spitaleve COVID-1, COVID-2, 3 dhe 4. Deri më tani nuk është raportuar për asnjë efekt anësor, ndërsa të gjithë ata që janë vaksinuar gjatë këtyre ditëve mbahen në mbikëqyrjen e mjekut të familjes. Pjesori që shikohet nga mjeku për efekte anësore ose kundër indikime, më pas kalon te procesi i vaksinimit, kemi vaksinatore dhe një infermiere, kryhet vaksina, i jepet karta dhe data e dozës së dytë. Më pas jemi te zona e pritjes kur presim për ndonjë kundërindikacion dhe kemi të shoqëruar nga urgjenca kombëtare. Por si bëhet transporti i vaksinave në stadiumin e Albania? Vaksina vjen nga Instituti i Shëndetit Publik çdo ditë e shoqëruar nga forcat e policisë. Atje ruhet në temperaturën minus 80 gradë. Vjen sasia ditore dhe konsumohet brenda ditës. Këtu e ruajmë në temperaturën 2 deri në 8 në stadium. Ndërkohë, mesatarisht në ditë kryen mbi 50 vaksinime. Në javën e 3 të janarit pritet të mbërrinë në Shqipëri mbi 10.000 doza të tjera të kompanisë Pfizer, të cilat do të bëjnë të mundur që vaksinimi të shtrihet edhe në dy rrethe të tjera përveç Tiranës.
Kritikat e kryeministrit Enri Rama ndaj vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për shpërndarjen e vaksinës anti-Covid kanë sjellë reagimin e ambasadës franceze. Një ditë më parë ambasada i ka nisur një letër ministrisë së jashtme ku nënvizon se nuk është e përshtatshme të sulmosh një vend mik dhe aliat. Shqetësimi i selisë diplomatike franceze lidhet me deklaratën e shefit të qeverisë se Franca ka stok vaksinash, të cilat nuk mund të përdoren dhe nuk i ndan me të tjerët. Përveç natyrës të pavërtetë të këtij informacioni, por që mund të jetë shumë i ndjeshëm për mendjet e njerëzve, kjo ambasadë konsideron se nuk është e përshtatshme të sulmosh në këtë mënyrë nominative një vend mik dhe aliat, shkrua në letrën drejtuar Ministrisë së Jashtme. Ambasada ka sjellë në vëmendje se Bashkimi Evropian është donatori më i madh në Shqipëri me më shumë se 100 milion euro në sektor të ndryshëm. Fatmir Mediu ende nuk i ka mbyllur negociatat me Lulzim Bashën, por ndërkohë republikanët vazhdojnë përgatitjet për të dalë të vetën në zgjedhje. I ftuar në emisionin Spotlight në Vizion Plus, Mediu bëri të qartë se partia që ai drejton ka deri në 50.000 vota e përpasoi meriton të përfaqësohet sa më drejt. Aleati më i ngushtë i Partisë Demokratike Fatmir Mediu është ndërruar gjatë kësaj jave në kritikun më të fortë të Lulzim Bashës. Negociatat për vendet e sigurta që duhet ketë Partia Republikane në listën e kandidatëve për deputet Partisë Demokratike kanë ngecur dhe krye republikani Mediu në emisionin Spotlight të gazetarit Alban Dutushi ka deklaruar se është gati të garoj vetëm në zgjedhje. Po nuk ram dakord, do dalim dhe vetëm, se Partia Republikane nuk do të stopoj jetën politike të vetën, do të në qovë se nuk do të arrim në një kuptim. Po në rrasë të dini vetëm janë kostot më të mëdhaja për ju, apo për Partinë Demokratike dhe opozitën? Unë mendoj që janë dhe për PD-n dhe për PR-n. Mediu ka sjellë në vëmendje se republikanët janë alatët tradicional të Partisë Demokratike. Në çdo garë elektorale ata kanë marrë vota, duke argumentuar bindjen e tij se PR duhet të ketë përfaqësi më të madh në listën e kandidatëve për deputet. Ka një histori politike, por ka dhe një shtrirje gjeografike si parti, sepse ka qenë në zgjedhje lokale, në zgjedhje parlamentare e tjera, dhe ka krijuar një trend, një bazë elektorale të vetën që llogaritet ndërmjet 40 dhe 50 mijë vota. Ky është trendi historik nga 91-shi deri në vitin 2015 i Partisë Republikane. Ka shkuar dhe 70, ka shkuar dhe 90, por po them si trend, të cilat do të thonë po ti llogarisim në nivel kombëtar bëjnë 4-5 mandate. Një muaj nga fati fundit për regjistrimin e partive në zgjedhje, Lulzim Basha ka arritur një marrëveshje vetëm me aleatët e tij më të vegjël, Shehi, Ndoka e Duka. Por ende Partia Demokratike nuk ka mbyllur negociatat me Republikanët, partinë e drejtuar nga Shpëtimi Drizi, ndërkohë që duhet të saktësojë me LSI-n zonat ku do të garojnë së bashku e ku secila forcë politike me listën e saj të kandidatëve. Në fund të këtij viti, kryeministri Rama ka premtuar se Lajmi, i cili u dëmtua rënd nga tërmeti 26 nëntori, do të jetë një qytet i ri. Shefi i qeverisë ka inspektuar punimet për ndërtimin e 727 apartamenteve të reja në këtë zonë. Përveç pallateve për qytetarët që mbetën pa shtëpi, do të ndërtohen edhe 4 shkolla të reja, 2 kopshte, spitale si dhe godina e re e bashkisë. Në Lajm aktualisht po punojnë 10 kompani shqiptare e një kompani turke, gjithsej 3000 punëtor për të garantuar përfundimin sa më shpejt të godinave të reja. Situata në juglindje të vendit vazhdon të jetë e rënduar si pasojë e uljes së temperaturave. Akulli dhe ngrica, sidomos në rrugët, ka bërë të vështirë kalimin e njerëzve dhe të automjeteve. Në shumë zona malore, banorët janë edhe pa energji elektrike. Prej 3 ditësh, juglindja është përfshirë nga rreshtje dobore duke shkaktuar probleme. Situata më e rënduar paraqitet në zonat malore të bashkive Korç, Devollë apo Gradec. Në qoftë se në rrugët rurale, kryesisht ato malore, kalimi është i vështirë, madje mjetet duhet të jenë pajisura me zinxhir. Në rrugët nacionale të qarkut të Korçës, kalimi është krejt normal. Ne ndodhemi në aksin rrugor Kapshtis-Qafthan dhe kjo është situata në këtë aks nacional kryesor në juglindje të vendit. Në njësinë administrative propisht të Pogradecit, 11 fshatre janë pa drita. Problemet të mungesës së herë pas hershme me energji elektrike ka pasur edhe në njësinë administrative Vithkuqe e Moglic. Burime zyrtare thanë se po punohet për të rikthyer dritat. Ndërkohë, të gjitha rrugët që lidhin zonat urbane me qendrat e njësive administrative, përfshirë edhe ato të zonave malore, janë të kalueshme vetëm me zinxhir.
E njëjta situatë është edhe në akset Korç, Dardh, Zëmblak, Goric, si dhe Kamenic, Cersek, ndërsa rrugët që afthan Kapshtice, Korç, Voskopoj janë pa probleme, por këshillohet përdorimi I gomave të dimrit. Nga shërbimi spitalori Korçës bëjnë me dije se gjatë këtyre ditëve me rreshje nuk ka pasur asnjë rast të emergjencës shëndetësore. Edhe Malishi me rreth 74.000 banor gjatë këtyre 3 ditëve me rreshje ka pasur probleme të shumta që nga mungesa energjisë elektrike e rrugë rurale të bllokuara. Kryetari I bashkisë Gëzim Topçiu bëri të ditur se situata po shkon drejt normalizimit. Ne po punojmë të gjithë territorin, punojmë me mjete edhe në fushë, edhe në zonën malore. Kemi çuar mjete, fadroma, traktor me zinxhir, borpastruse në zonën e fushës. Kemi kriposur zonat më problematike, të cilat për efekt akullit janë të rëshitshme. Banorët e fshat Malishit tregojnë se kanë siguruar nevojat e tyre ushqimore për këtë stin, e cila për familjet me të ardhurat të pakta e në veçanti pensionistët është e vështirë për tu përballuar. Edhe në veri situata mbetet shqetësuese si pasojë ngritësave në rrugë. Shumë zona po përballen me bllokimin e pjesëshëm të rrugëve si dhe mungesën e energjisë elektrike. Qarku I Kuksit vjen të jetë mbërthyer nga moti I ftohtë dhe acari. Si pasojë uljes së temperaturave, akset rrugore nacionale dhe rurale në segmentet veçanta janë përfshirë nga ngricat, ndërsa po punohet për kriposjen e tyre. Drejtuesit e ato mjeteve këshillohen nga policia që të ulin shpejtësinë si dhe të pajisen me goma dimrore dhe zinxhir. Në rrugën e Kombit nuk ka probleme me qarkullimin. Më shumë se 10 borë pastruese janë të angazhuar për pastrimin e borës nga rruga dhe hedhjen e kripës nga tuneli Kalimashit drejt pikës kufitare të Morinit. Nga anë tjetër ende, disa fshatra kanë probleme me furnizimin me energji elektrike, si në Kukës, ashtu edhe në Hase Tropoj. Edhe një tjetër zonë e thellë malore, po përballet me vështirësitë e krijuara ditët e fundit nga dëbora dhe ulje e temperaturave. Fjala është për njësinë administrative të Iballës në Fusharrës, aty ku linjat e energjisë elektrike kanë pësuar defekte të shumta. Për pasoj, prej më shumë si një jave, kjo zonë është pa drita. Dëbora dhe akulli I kanë mbuluar Fusharrësin, duke shkaktuar edhe thyrjen e 3 shtyllave të transmetimit të energjisë të tensionit të lartë. Riparimi I tyre është vonuar për shkak të terrenit të vështirë. Temperaturat e ulta kanë rikthyer rreshjet e dëborës edhe në zonën e Llogaras në Vlorë, por aktualisht nuk ka patur probleme në qarkullimin e automjeteve. Megjithatë, autoritetet apelojnë që drejtuesit e mjeteve duhet të kenë kujdes në lëvizje për shkak të ngritësave që mund të krijohen nga temperaturat e ulta. Nga ana tjetër, dëbora në zonën turistike të Llogaras ka bërë që shumë qytetarë të zgjedhin të kalojnë disa orë në ambientet e këtij parku kombëtar. I ftohti ekstrem në Shqipëri pritet të zgjasë deri në mesin e javës së ardhshme. Sinoptikanët thonë se gjatë këtyre ditëve do të ketë ulje të temperaturave që në zonat e thella malore mund të arrijnë deri në minus 13 gradë. Edhe pse moti është rikthjellët, masat ajrore në territor janë të ftohta. Kjo pasi stuhia Filomena ende ndodhet në Ballkan. Temperaturat do të vazhdojnë të mbesin nën minus, ndërsa I ftohti do të jetë më I egër në zonat e thella malore. Për sa I përket vlerave termike, stuhia Filomena ka sjell në territorin shqiptar vlera ekstremisht të urta, ku në zonat malore ka sjell vlera edhe në minus 13 gradë Celsius, kryesisht këto në zonat verilindore të territorit shqiptar. Në zonat e thella malore diçka edhe më poshtë se minus 13 gradë Celsius. Por po ashtu, kjo rënje ndjeshme e vlerave termike është përjetuar edhe në ultësirën perëndimore, ku po thuaj se gjithë ultësira perëndimore ka vlera nën 0 gradë Celsius, pa kemi regjistruar vlera negative. Rrymat e ftohtë ajrore do të fillojnë të tërhiqen mërkurën e javës së ardhshme dhe do t'i lënë vendin masave ajrore më të ngrohta dhe të lakështa. Ndërsa duke filluar mesdita ditës së mërkurë pritet të kemi një përmirësim pasi kemi tërheqje të stuhisë drejt veriut, duke bërë që të kemi rritje graduale dhe të lehtë të vlerave termike. Për sa I përket vlerave minimale, më e ndjeshme ky përmirësim pritet gjatë ditës së enjte. Ky ndryshim pritet të rikthejë shirat në territor.
Indrit Taullaj, ish antari bandës së Durrësit, është lënë në arrest me burg nga gjykata e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. 46 vjeçari u ekstradua nga Kosova 2 ditë më parë në vendin tonë pasi ishte shpallur në kërkim nga prokuroria për akuzën e vrasjes me paramendim dhe pjesëmarrjes në një grup të strukturuar kriminal. Indrit Taullaj dyshohet se ka qenë pjesëtar i grupit që ekzekutoi Klojdan Saliun e po ashtu si organizatori i vrasjes së biznesmenit Vajdin Lame në ngjarje të ndodhura në shkurt të vitit 2005. Dhjetra filma shqiptarë që rrezikonin shkatrimin do t'i nënshtrohen restaurimit. Për herë të parë, Ministria e Kulturës ka dhënë fonde për blerjen e pajisjeve që do të realizojnë këtë proces delikat. Më në fond po hidhen hapat e parë për të patur një laborator shqiptar ku do të mund të restaurohen dhjetra filma të cilat nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë, ndërsa rëndësia e këtij procesi mund të dëshmohet me pamjet se si ishte dhe si ka ndryshuar një prodhim. Avancimi teknologjik tashmë kërkon që gjithë kinematografia shqiptare të nënshtrohet një procesi të gjatë restaurimi me një format bashkohor audiovizual. Një fond është alokuar për të ardhmen tonë që të kemi mundësinë të fillojmë të plejmë disa nga këto pajisje. Jemi të lumtur që së shpeti do kemi mundësinë të kemi një pastrues filmi, film cleaner, që është pajisja ku vendoset materiali filmik 35 mm dhe bëhet gati, pastrohet për të shkuar në skaner. Shpresojmë shumë shpejt gjatë këtij viti të ngrejmë fondet e nevojshme për të blerë edhe skanerin. Por edhe pse nuk ka ende një laborator, kjo nuk ka penguar që disa prej filmave të njohur dhe që e kishin urgjente ndërhyrjen sot të jenë restauruar. Më i fundit që ju nënshtrua këtij operacioni ishte filmi Vitet e Pritjes, ndërsa vetë ky proces i hap rrugën prodhimeve tona kinematografike të digitalizohen dhe të shfaqen në kinemat botërore. Filmi Tom ka dhe shokët e ti, që u restaurua, falë mbështetjes së projektit kinemas shqiptare, për te i fokusit që i është dhënë punës së Gjanfize Keko së bashku me Skandal, që mbulojnë distribucionin e punës së saj, vetëm në 28 orë të vitit 2020 është parë me nga më shumë se 40 milion shikues. Një listë gjatë filmash dhe dokumentarës që kanë dëmtime serioze presin të restaurohen, me styre shumë titujt të njohur për ne si që janë Vajzat me Kordele të Kuqe, Mësojntorja, Koncert në vitin 1936, Liri e Avdekje e të tjerë. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.